Vegeta. Emang gue semarah kikom gue emang. Të kalëzej njesër, hajtë! Mirëdita! Mirëdita! A jeti qaj që mahinë atje me tribu? Po! Me dhone të ahi ty me tribu. Qëtash me tribu të ahi, qëtash jina njo me njo. O, se këna bo me të zime, se këkën të furta.